Çudit këngëtari i njohur i kushton këngë Gjesit, gjithë Shqipëria ty të do, ndërkaq nga Gent Ferra ka disa kritika të ashpra për kundërshtarët e Gjestit. Ja çfarë mendon ai. Gjesti pa dyshim ka qenë fenomeni i këtij edicioni të 4 të Big Brother VIP Albania. Njerëzit gjithashtu, por edhe personazhe të njohur e kanë mbështetur në mënyra të ndryshme. E duket si midis tyre së fundmi ajo që ka çuditur gjithë fansat është edhe kënga më e re që është bërë për Gjestin. Një këngëtar i famshëm ka vendosur që mbështetjen e tij ta tregojë përmes një këngë të kushtuar tij, teksa ndër të tjera dëgjohet të thotë: "Gjithë Shqipëria ty të do", thuhet ndër të tjera në tekstin e kësaj këngë, e cila po shpërndahet gjerësisht në rrjet. Gjesti ka marrë vëmendje të jashtëzakonshme në botën e televizionit, teksa pas shuplakës së marrë nga Jozi duket se rrjeti ka shpërthyer më fort se kurrë, tashmë fitoria është më e sigurt. Të gjithë po presin finalen në 19 maj, teksa edhe Gent Ferra ka dhënë disa mendime tepërtherse për kundërshtarët e Gjestit. Ai ka kujtuar ngjarjen e shpullës së Jozit, teksa të gjithë po shikonin atë rast. Sipas Gertit, një dyshe që kanë humbur sensin njerëzor është Lerti dhe Rozana, teksa tha: "Dua t'ju rikujtoj të gjithë juve që po flisnin për Lertin të kujtoni vetëm një sekuencë të vogël që ndodhi të shtunën në darkë, kur ai djali i vogël ishte i shtrirë në tokë dhe Lerti kruhej mes të gjithëve bashkë me Rozana Radin. Për mua është një njeri që e pat atë të rrëzuar, të rënuar dhe nuk vajti të vinte një dorë. Çfarë do flasim më shumë kur kemi humbur sensin njerëzor, të gjithë asaj që flasim që Big Brother i lë si mesazh në fund të fundit. Ishte momenti të thoshim fjalën e vet, të merrte qëndrimin të cilin nuk e pam pas një moment në atë shtëpi", tha Gerti drejtuar Rozanës dhe Lertit.